sot për shikuesit e Klan Kosovës, ne nga libraria Tugaxhini do të flasim për një libër që sapo është votuar. Ky libër titullohet Çika në betejë me inteligjencën artificiale. Dhe këtë libër na sjell një ndër personalitetet më me ndikim në trojet shqiptare, Albana Osmani. Pra të flasim pak për Albana Osmanin, autorja e këti libri, se kush është ajo. Ajo tashmë është bërë një frymëzim për të gjithë, përmes fushatës së saj humanitare që quhet Ti je një lule diell. Një fushatë që u bë shumë virale në të gjitha shtetet e botës, e duke quar pashtu edhe në themelimin e fondacionit Jo Fitimprurës, You Are a Sunflower, ku aty Albana bashkë me ekipin e saj të gjithë vullnetarët dhe bashkë me mira shqiptarë që u bashkuan kauzës së tyre, o sjellin ndryshim në jetën e qindra voglyshve dhe familjeve të tyre, të cilët përballohen në sëmundje të rënda. Çika në betejë me inteligjencën artificiale është një roman fantastiko-shkencor që ndjek përballjen e paepur të një grupi të rinjësh me inteligjencën artificiale. E që mund të cilësohet padyshim si betejë më e ashpër e kohës. Edhe pse një sferë tjetër e të vepruarit, autorja ka dhënë më të mirën e mundshme që lexuesit të mund të krijojë një urë lidhëse dhe afërsi me librin. Në këtë libër ndjekim një avantur epike e cila është ilustruar prej vetë Albanës në një formë shumë vizionare. Libri të ofron një ndjenjë unike gjatë gjithë kohës që lexon atë. Kurse në këtë libër historia daton në vitin 2117. Pra, planeti Tokë ka pësuar ndryshime të paimagjinueshme, njerëzimi ka ecur me hapa gjigant dhe gjithçka është ndryshe. Oceanët janë tharë, pyjet janë zhveshur, e ajri është modifikuar. Një rend i ri, i drejtuar nga qeveria ndërplanetare, është vënë prej kohësh në kërkim të elementit që do ju siguroj fuqin dhe e përsin e plot. Pra pjesa e munguar fshihet e një vajzë që është i quar asaj ko më parë. Pra ata të cilët e adhurojnë fantazin, tani mund të kenë duart e tyre një libër nga një autore shqiptare, ku përmes këti libri mund të lundrojnë në për botën dhe imaginatën e tyre.